Miqtë e mi, jemi përsëri në këndin e të ftuarit në vilën 24, kam pranë Rolinën, dietologën tonë, e cila na vjen gjithmonë me këshilla dhe tema të ndryshme, sigurisht në ndihmën tuaj. Përshëndetje Rolina, faleminderit që jeni këtu sot. Jemi në një moment që temperaturat kanë filluar të ndihet pak ndryshimi për mirë, dielli po shkon në fakt të ndryshim në fakt. Çfarë teme kemi zgjedhur sot? Unë sot në fakt e fola pak më parë, po la surprizë, nuk e konsumova deri në fund. Unë sot në fakt për zgjedhjet flasim për një pjesë të njerëzve të cilët ndoshta do ju kemi mbetur atri pasi gjithmonë flasim për ata që kanë probleme me mbipeshë. Mbipeshën. Po provizët. Sot do të flasim për një pjesë të njerëzve që kanë probleme me një peshë surës, do të thotë nuk duhet neglizhuar, por do shikojmë që edhe ajo është shumë e rëndësishme. Sepse kemi dhe aty probleme shëndetësore të cilat nëse jemi aq shumë në peshë mund të shkaktojnë shumë probleme serioze. Dhe bëhet fjalë për personat të cilët janë në peshë pa prekur pjesën e njerëzve që kanë probleme që lidhen me çrregullime psikologjike siç mund të jetë anoreksia ose bulimia. Bëhet fjalë për njerëz të cilët janë në peshë por që nuk arrin të kuptojnë pse janë aq në peshë, ndërkohë ju duket se ata konsumojnë dhe mjaft ushqim njëkohësisht. Pra, persona që në pamje të parë duke që bën një jetë normale, por që kanë probleme me kilogramët, i kanë mangut në këtë rast. Atë që doja do të thoja në rast të parë është persona që janë në peshë është mirë së pari të bëjnë një ekzaminim, të bëjnë një check-up për të parë nëse ka një shkak shëndetësor që ndikon në peshën e tyre. Pra të bëjnë disa analiza të përgjithshme. Sigurisht. Pra ka disa patologjira të ndryshme, siç është diabeti tipit 1 ose siç është problemet me tiroidet, mund të kemi një sekretim më të madh të adenës të tiroideve dhe mund të ndikojë një nën peshë ose mund të kemi dhe probleme të tjera që të cilat mund të jenë tumorale të ndryshme të cilat ndikojnë në peshën drejt për drejt. Më pas, nëse shikojmë që pjesa e anës tonë shëndetësore është mirë, duhet të shikojmë pak programin tonë të përditshëm. Duhet të shikojmë sepse shpeshherë personat të cilët janë shumë orë në punë, janë tip shumë stresus, nuk kanë një regjim përsa i përket ushqimit, qoftë edhe gjumit. Pra hanë dhe flenë orar pa orar, le të themi. Sigurisht. Lidhet shpeshherë që mbajnë mend veten e vet, sikur hanë një vakt, por ndërkohë mund të hanë mjaft brenda një vakti, por nuk është sasia e mjaftueshme me të cilën ata djegin gjatë një dite. Pra aty shikojmë që kemi një marrje kalorive ditore shumë më të ulët se ato që djegin. Nga nevojat që ka organizmi. Nga nevojat që ka organizmi, ose shpeshherë personat që janë në peshë janë dhe shumë aktiv, po të shikojmë, domethënë janë gjithkohës në lëvizje ose janë dhe persona që ulen të shikojnë për shembull televizor, janë ende në lëvizje dhe duke bërë një gjë të cilën pjesa më e madhe një popullsisë është me i qetë. Pra kjo është një arsye të cilën jo të gjithë e vëmëre dhe është edhe ajo që themi, ua, po ti ha kaq shumë prapje kaq i dobët për shembull. Bëjmë këto krasimet. Po, kur flasim për të dobët, flasim për një dobësi mbi normale, sepse nuk po flasim për persona që mund të kenë karakteristikë po, një farë elegancë. Do flasim, ka edhe një inteks, një tregues për të cilën mund të kuptojmë dhe deri ku është limiti për të qenë me një peshë të ulët por të shëndetshme dhe një peshë të ulët që rrezikon problemi, rrezikon shëndetin jon. Un kam këtu për të treguar një gjë shumë të thjeshtë. Do ta shohim edhe në kamerë. Është një inteks, është një inteks trupor, është një formulë që mund ta bëj çdo kush në shtëpi dhe kemi thjesht peshën e pjestojmë me gjatësinë në metër në katror dhe aty del një shifër. Nga kjo shifra, nëse ne jemi brenda nga 18.5 deri në 24.9, do të themi që kemi një peshë normale. Problemi me nën peshën fillon kur kemi një peshë më të ulët se 18.5. Kjo është një gjë shumë e thjeshtë, pra themi kemi thënë kilogram pjestim në metër në katror. Një gjë që mund ta bëj çdo kush. Këtë gjë mund të shikojmë edhe me metrat katror si bë. Pra mund të themi një person që është 70 kg, është 70 dhe është 1,70 i gjatë, pjestim 1.7 në katror. Po. Desha të tregonim që ka të formulën. Bëjmë gjatësinë në katror dhe më pas e pjestojmë me peshën tonë. Dhe na del indeksi i masës tonë trupore. Nëse është 18.5, atëherë kemi një nën peshë e cila mund të ketë probleme shëndetësore, mund të ndikojë në probleme shëndetësore. Të njëjtën gjë mund të shikojmë pasaj më vonë edhe nëse jemi mbi peshë. Nga momenti që ne supozojmë kemi një sasi ditore nevojë në kalori, diku ke 2000 kalori, por ne për një kohë shumë të gjatë marrim 1800, 1700 kalori, përveç pjesës që kemi një ulje të metabolizmit ton, pra që trupi mundohet të mbrojë
veten e vetë, për të ullur djegjet që bën, sigurisht që kemi dhe mangësira në elementet ushqyes që marim, pra nuk marim mjaftushum vitaminat e duhet, nuk marim mjaftushum sasin e yndyrës që ne ndoshta duhet të marim, nuk marim mjaftushum edhe kriprat minerale që mund të jetë kalciumi, ose kjo ndodhet edhe në moshat vogla që atëre sasit e nevojave janë shumë e nevojave ditore, në këto kripra minerale janë shumë më të larta. Më të larta, po. Në fakt, po diskutonim pak më parë dhe për regjimin ditor, për shembull, ju thatë që varen disa gjëra edhe nga oraret. Dhe nga oraret. Janë pa orar, pra ka njerëz që nuk e kuptojnë që han keq, nuk e kuptojnë që marrin më pak. Ju duket sikur han mirë dhe thonë se nuk shtojmë. Po, dhe njëkohësisht nëse ne ushqemi shumë me pak sasi kalorike, atëherë fillon dhe sistemi jon gastrointestinal edhe ndryshon vetë natyrën e tij. Pra kemi mbyllet stomaku jon që themi me fjalën popullore. Po, e themi pak më popullore. Ndjejm një ngopje shumë më të shpejtë se ç'mund të ndjenim nëse fillojmë dhe ham më shumë ushqim. Domethënë vetvetiu të organizmi jon fillon dhe mbrohet, por dhe kur fillojmë momentin e parë që ham pak më shumë se ç'mund të hanim një ditë tjetër, kemi dhe ato fryrje dhe shpeshherë mendojmë që është shkaku se ëngrëm shumë ushqim, po ndërkohë ajo që ndodh është që nga që nuk kemi ngrën për një kohë të gjatë shumë ushqim, atëherë fillon organizmi jon dhe përballet me sasinë më të madhe se ç'ishte mësuar të konsumonte më parë. Pra, shumë probleme shëndetësore, siç mund të jetë osteoporoza, pra personat të cilët janë nën pesh kanë një tendencë për të patur osteoporozë shumë më shumë, dhe kryesisht femra që janë nën pesh. Kjo lidhet ndërmjet sasisë kalorike të marrë dhe vlerave ushqyese që marrin, sepse shpesh e ndikon që mund të marrim edhe pak më shumë ushqim, por nuk ka vlera ushqyese ai ushqimi që marrim, duke pra dashur. Pra thjesht ne kur i thon kafshojm, por organizmi nuk merr vlera të duhura. Organizmi ka çfarë të marr sigurisht. Dhe pjesa tjetër është janë problemet me hormonet që ndikojnë edhe në pjesën osteoporozës. Do flasim, shumë femra që janë nën peshë kanë edhe ndërprerje të ciklit menstrual. Kjo vjen për hir sepse organizmi nuk ka aq shumë energji dhe fillon dhe ndalon disa funksione, siç mund të jetë funksioni i prodhimit të hormoneve seksuale. Dhe fillon dhe përdor atë energji për një sistem tjetër, siç mund të jetë zemra, frymarrja dhe shumë gjëra të tjera që janë shumë më primare. Në këtë rast kemi dhe atë ndërprerjen e ciklit që i cili do të vi përsëri kur ne të arrim të marrim edhe peshën që konsiderohet një peshë me shëndetshme dhe normale. Kemi probleme me aritmin, kemi një tension më të ulët, kemi probleme në uljen e temperaturës të trupit tonë, pra kemi më shumë ftohtë, jemi më të ndjeshëm, kemi shumë probleme me gjumin, shpeshherë janë më të tensionuar personat që janë në peshë, nuk flen dot kollaj, nuk bëjnë një gjumë të rehatshëm, po janë në tension, nuk janë akoma të qetë, kemi probleme me lëkurën, lëkura shpeshër me that, flokët, kemi një rënje flokësh, në qëfëse kemi pra janë tregus që një gratë shumë të madhe në peshë. Pra janë tregus që lidhen drejt për drejt me kequshirjen dhe si domos me ulljen e peshës të tepërt. Në këtë rast, ajo që nevojitet është që të fillojmë të ushqemi. Të ushqemi sa më shumë dhe duke filluar të bëjmë vakte të vogla dhe të shpeshta. Për arsye sepse nuk është mësuar akoma sistemi jon gastrointestinal dhe pra të hapim stomakun, nga ajo mbyllje që na është bërë. Dhe shpeshher problemet e para që shkaktojnë kemi një fryrje shumë erë më të shpeshtë ose kemi më shumë gazra. Është një gjë të cilat janë stadet e para kur ne fillojmë dhe ushqemi pak më shumë. Pra personat që të cilët duan të shtojnë në peshë duhet të kalojnë këtë fazë dhe nuk duhet të shqetësohen sepse është një gjë që do të kaloj duke vazhduar me regjimin e ushqimit të përditshëm dhe duke shtuar vaktet. Duhet të bëjmë patjetër tre vakte kryesore, që është mëngjesi, dreka, darka, që janë vakte patjetër, të cilat duhet vore dhe sasia e racionit sepse shpesh ata persona kanë një sasi shumë të vogël dhe pse mund ta konsiderojnë një vakt të plotë. Me të vetën kanë ngrënë ata po. Duhet të shtojnë sasinë ose nëse e shikojnë që është e pamundur për ta konsumuar të gjithë, ta ndajnë në dy pjesë dhe ta konsumojnë pas një ore më vonë, do ishte një gjë shumë e mirë për ta. Është shumë e rëndësishme që të kemi kujdes se çfarë ham, sepse nuk do të thotë që nga momenti që ne duhet të shtojmë në peshë të konsumojmë pafund të yndyrë. Pra, këtu doja të ndalesh një çik çfarë asortimentesh këshillohen. Përsëri duhet të kemi kujdes në përqindjen. Pra 30% duhet të jetë prapë sasia ditore në yndyrë. Sigurisht që është pak më shumë se rritet sasia kalorike. Dhe është 30% e asaj sasie kalorike në ditë. Duhet të kemi kujdes sepse nëse shtojmë sasinë e yndyrës do kemi më shumë probleme me fryrjen e stomakut, me tretjen, sepse trupi jonë nuk është mësuar të rritë sasi shumë të madhe. Prandaj dhe është rekomanduar që dhe cilësia e ushqimit që do të marrim dhe sidomos të yndyrat mos jetë përsëri shtazore, pra të njëjtën rekomandim që kemi dhe për persona që duan të ulin peshë.
preferojmë burimin bimor, pra frutat e thata, qoftë kajsit, bajamet, kumbullat, arat, të cilat kanë një përqindje shumë të lartë në kalori, por kanë një përqindje shumë të lartë në vlerën ushqyese që kanë. Prandaj, të cilat do të ishin perfekte për të konsumuar në mesvaktet. Po. Të cilat njëkohësisht, përveç se do i ndihmojnë të marrin peshë, do i ndihmojnë që edhe organizmet të marrë vlerat ushqyese të cilat për një kohë të gjatë kanë patur një mangësi dhe mund të kemi ndikuar edhe në një anemi, pra shumë persona të cilët kanë një peshë të ulët, shpeshherë kanë dhe probleme si anemia, një ulje e kurit shumë të madhe, dhe kjo është më shumë e dukshme në personat që kanë një rënje peshe për një kohë shumë të shkurtër, dhe kjo është rregullt, shumë e rrezikshme, madje edhe më e rrezikshme për ata që humbasin peshë gradualisht për një kohë të gjatë, sepse ata humbasin peshë kryesisht në masën muskulare dhe jo në masën dhjamore. Po. Ajo e tjetra është zvendësimi i lëngjeve me qumësht dhe me lëng frutash. Pra, le të themi lëngje më me vlerë. Lëngje të cilat do t'i japin më shumë vlerë. Në vend të pinë ujë, në vend të konsumojnë ujë, do të ishte më e rekomanduar të konsumojë qumësht ose lëng frutash, siç mund të kombinojmë drekën ose darkën, ose një gotë qumësht mund të ishte. Edhe ndoshta jo shumë i skremuar, qumësht me pak përqindje yndyre më të lartë apo do të ishte 1.5-2% nuk ka problem, po edhe 3.5 është shumë mirë për ta. Mund të shtojnë një lukë mjaltë, ndoshta do ishte shumë e mirë, dhe një gotë qumësht do të ishte si vakt më vete para gjumit, e cilë ndoshta do i ndihmonte edhe për të bërë dhe një gjumë më të qetë. Të rehatshëm. Të rehatshëm. Këto janë pjesa kryesore. Përsa i përket pasaj duhet parë me detaje, çdo njeri. Po, sepse është dhe një çik specifike dieta për gjithë cilin. Është pak specifike dhe nuk është e thjeshtë. Nuk është e thjeshtë për të shtuar në peshë. Në qoftë se një person i themi që rekomandohet të humbasim 4 kg, 5 kg në muaj, një person që do të shtojë në peshë, themi të shtojnë 2-3 kg në muaj maksimalisht, dhe varet se si do të shkojmë, por edhe 1 kg në muaj është mjaftueshëm për ta, nëse shikojmë që ka patur ka filluar me një peshë shumë të ulët. Madje edhe nëse arrin dhe mbajnë po atë peshë, edhe kjo pesa është shumë e vështirë për ta. Pra jo vetëm ta fitosh, po dhe ta mbash. Është ecuri, domethënë, shpeshë nuk duhet të demoralizon edhe nëse arrin dhe mbajnë po atë peshë për një javë, dy javë dhe nuk kanë shtim, duhet të jenë përsëri mirënjohës, sepse mund të kishin humbur dhe ato 1 kg, 2 kg që mund të kishin shtuar. Pra, është në rrugën e durë dhe faktori psikologjik është mjaft ndikues, se dim që ka pikët e veta. Drejt për drejt, prandaj. Por shpeshherë faktori psikologjik është për një pjesë të këtyre personave të cilët kanë këtë nën peshë, pasi janë shumë tip stresues, janë tipa që emotive, janë emocionale më të dobët, dhe shpeshherë lidhet edhe me pjesën e neuroneve të stomakut që e mbyllin atë, pra, siç mund të kemi një pjesë të njerëzve të cilët thonë që un kur jam stresuar ha, ka një pjesë të njerëzve që kanë efektin e kundërt. Në efektin e kundërt. Dhe kjo është një gjë të cilën duhet vëre, sepse për periudha të ndryshme ndoshta duhet të kenë një njerëz ngjitur që t'i ndihmojë ose t'i ndihmoj për të patur këtë regjim. Pra, ka shumë rëndësi pjesa e njerëzve që urin afër, si në familje, si në shoqërisë, dhe ata kanë rolin e tyre. Po, por shpeshherë ndodh që dhe kundërta, për hir të dashurisë tepër të motrës, të prindërve, arrin edhe ja u bën një ja u krijon një stres më vete pjesën e të shtimit në peshë. Prandaj dhe duhet kemi dhe shumë kujdes formës se si bëhet kjo gjë. Është pak delikate kjo pjesë. Në fakt shumë pak persona janë ata të cilët arrin dhe shtojnë peshë pa ndihmën e një profesionisti në këtë rast, sepse nuk arrin të kuptojnë sasinë kalorike që duhen marrë brenda një dite, dhe bindja e tyre ndaj një personi i cili është profesionist është shumë më e madhe se sa njerëzit që kanë brenda shtëpisë. Pra duhet të pranoja dietologut patjetër. Duhet, sepse është një pjesë e them që është mjeku i tyre më i nevojshëm në rastin konkret. Është më e vështirë për të shtuar në peshë sesa për të rënë në peshë, mund të themi. Po. Ajo që shumë e rëndësishme më vonë për të përmendur është edhe peshën që kemi marrë me aktivitetin fizik si mund të kombinohet. Shpeshherë ndodhin dhe gabimet që bëjmë palestër me tendencën që do të shtojmë peshë dhe do shtojmë ushqimin të konsumuar, por duhet kemi kujdes se çfarë aktiviteti fizik duhet të bëjmë. Duhet të këshillojmë qoftë me instruktorin e palestrës, sepse shpeshherë ushtrime si aerobia, pista, vrapi, të cilat kanë një konsumim shumë më të madh në djegjet, nuk këshillohet sepse ato thjesht humbasin masën dhjamore. Ndërkohë rekomandohet të bëjnë ushtrime më shumë, një pra të lëvizni sistemin anaerobik, pra të bëjnë sa më shumë ushtrime dhe të kemi një rritje të masës muskulare, sepse shpeshherë persona në peshë kanë një masë muskulare shumë të ulët, ose ka dhe persona të cilët ushqehen nga pak
Por, ndërkohë, ushqimin që marrin nuk ka shumë proteinë. Dhe kjo ndikon që trupi pjesën e proteinës që nuk marrin ndërmjet ushqimit, ta kompensojnë me masën muskulare që kanë. Dhe kemi një masë jamore normale, por masa muskulare është shumë e ulët. Pra në këto raste duhet një ushqim shumë i kujdesshëm, pra për të marrë sasinë e proteinës dhe të vlerave ushqyese, duke patur kujdes në sasinë e yndyrës dhe kombinim me patjetër të aktivitetit fizik dhe duke punuar më shumë me ushtrime dhe jo me sistemin kardiovaskular, pra jo ushtrime kardio. Pa. Dhe një gjë tjetër që duhet të kemi kujdes është kafeina dhe nikotina. Janë dy lëndët të cilat nxisin metabolizmin dhe bën trupin tonë që të djegë pak më shumë kalori. Ndaj dhe shpesh kombinohet edhe që i bën ata më stresues nervoz. Dhe më nervoz dhe ndikon drejt për drejt edhe me marrjen e sasisë të ushqimit ditore. Pra duhet evitojnë, le të themi, përbërësit që kanë këto elemente brenda ose asortimentet që kanë përmbajtje, po. Pastat, ndoshta do ishte një nga ushqimet shumë të mira për të ndihmuar ata për të shkuar në peshë, makarona thjesht kombinuara me një sasi proteine, e cila mund të jetë qoftë në sasinë e mishit, të pulës, të peshku, tonin peshku, frutat e detit, dhe mund të ishte një vakt shumë i mirë për në darkë, pasi në gjatë drekës rekomandohet të konsumoj një vakt edhe më të plotë, që mund të ishte supa gjithmonë, duhet të jetë prezente. Prezente dhe të jenë supa të cilat në vend të ujit mund të përdorin qumshin, në këtë rast për të shtuar sasinë kalorike dhe frutat e thata mund të kombinohen dhe djathrat mund të kombinohen në sallata të ndryshme për të shtuar kalori në vaktet e tyre. Po. Besoj që kemi bërë një pasqyrim të mirë të kësaj problematike, por gjithmonë duhet kujtojmë që gjërat janë personale dhe janë specifike, pra ndryshojnë nga një njeri tek tjetri. Sigurisht janë gjëra të përgjithshme, më shumë për të parë pjesën e efekteve negative, që kemi negative me nën peshën dhe për të parë që është një gjë që harrihet. Ka pra nuk ka gjë të pamundur. Ka një zgjidhje, kjo është e mirë. Rolina, të falenderoj. Dhe shumë faleminderit. Dhe të falenderoj edhe për faktin që respektuam dhe këtë grup të caktuar personash, të cilët ndoshta po prisnin dhe thoshim pse nuk po flasin dhe për ne. Unë turoj punë të mbarë, dëshirojmë përsëri bashkë me të tjera tema në vijim të vilës 24. Faleminderit që ishe këtu. Miqtë mi, dhe unë ju falenderoj që qëndruat në shoqërinë e këtij minutazhi me dietologën tonë Rolinën. Ju pres përsëri në vilën tonë me të tjerë të ftuar.